I dashur, ti na jep një Mirë, se është pjesë e linjës tjetër, prandaj. Ajde more. Po as ma kishte marrë. Ah, po që e përmende ti një me. As më... Po dhe që ke Po përmend duhej. linjë tjetër. Po duhej. Po dhe ti vetë ke përmend? Mirë, mirë, ka situata. E, ku je, mo Egli? Përmend tu tre muaj ditë. Dhe hipokrita. Ke përmend ti dikë që ta kam përmend fare, s'ka qenë ajo që të përmendin tu. Le më me, me ditë historinë, me, Pje, gëzuar. me u bë publike, e tjera, e tjera. Gëzuar. Po. Gëzuar, mos fol shumë. Ta sollën në ty. Që s'është fare, s'ka të bëj fare. Unë s'u përqafa. s'ke njoh Big Brother. Unë s'u përqafa s'fola. Se ti s'ke të njëjtën histori me të, si unë me të. Kam jetu 5 vite. Po, më parasysh. Më ato gjëra. E para dhe e dyta kur më hap krahët dikush, Po më parasysh. Po të nguci se mirë ka bo. ai si zonjë kam ditë. Po po të kallzoj dhe po të nguci se mirë ka bo. Është e din dyqysh keni kalu bashkë edhe tani në fund apet jeni e din. A beson tash po dhe mirë. Ku çfarë? A më ne ta po të në emocion. Për zotin e man, asnjë lloj emocioni që ka të bëjë me ndjenjat, të betohem në Zot. Po them duke si i huaj. Edhe më trënte ndjesia që do duket si i huaj, e kupton, dhe shumë kohë pa pa e parë fare fare fare. Një lloj emocioni të tillë. Thjesht ajo emocioni i gjës papritur që s'e prisja fare që mund të ishte ai. Kurrë në jetë. Se di si e bën këtë pyetje herë. Si e bën këtë pyetje? Me të qysha po fol. Po ti s'duhet ta bësh këtë pyetje. Po më pse jo? Po, Për derisa ti u takove më edhe me fol. Po mundesh me fol, sa duash, po pyetja është pa sens. Pyetja s'është pa sens. Se kur ti e di shumë mirë çka ka me ty, s'mund të bësh këtë Sa pyetje. është mërë pa sens pyetja ënë, që është pyetja pa sens, më të pyet, a, më ka pa taj sen. Që është pa sens? Si t'u duk ty? Qëndrimi im. Qëndrimi yt, a? Po. Pat një diçka. Ah, hajt ma thuaj ça. Një diçka. Ma thuaj. Po, diçka, si...